Ju përshëndes të gjithëve nga ekrani ABC News, unë jam Cassandra Pali, jemi së bashku me Tirana Live për të gjitha zhvillimet kryesore. Dy ditë pas atentatit ndaj Zamir Kalemit, policia e Tiranës e ka marrë në pyetje për të bërë të mundur zbardhjen e ngjarjes. Kalemi ka dhënë sqarime në lidhje me konfliktet që mund të ketë patur ai kohë të fundit apo njerëz të afërt të tij. Por 35 vjeçari ka mohuar të ketë patur konflikte dhe në të njëjtën kohë ka thënë se nuk kishte DNA se kush mund të jenë autorët. Madje ai ka treguar se ka patur të pamundur të identifikoj ndonjë prej tyre për shkak se ngjarja ka ndodhur shumë shpejt dhe ata janë larguar. Kalemi ka treguar dhe itinerarin që ka përshkruar ditën e premte, ndërsa në momentin që ka ndodhur ngjarja ka qenë duke u kthyer nga një lokal ku ishte me miqtë e tij, por u sulmua në momentin që ishte duke shkuar në banesë. Zamir Kalemi është i afër me Aleksander Sadikajt që u vra në një atentat me shpërtim Tritoli në kryeqytet verën e 2022-shit. Siç ka konfirmuar dhe zyrtarisht policia e Tiranës, plagosja e Kalemit është vijim i një sër ngjarjesh kriminale të ndodhur në vitet 2022-2023 dhe pista kryesore është ajo e hakmarrjes. I shpallur në kërkim nga policia prej 8 vitesh për kultivim kanabisi, 52 vjeçari nga Nikla e Krujës është vënë në pranga. Sipas policisë, 52 vjeçari strehoi në një ambient të cilin e kishte improvisuar për të fshehur në banesën e tij. Pas informacioneve të marra nga policia, ajo ka ushtruar kontroll në banesë ku ka konstatuar poshtë mobiljeve të kuzhinës një derë me shkallë zbritëse në një dhomë të nëndeshme, të cilën 52 vjeçari i ndaluar e përdorte për të fshehur nga policia. Gjykata e Tiranës e ka dënuar këtë person me 8 vite burgim për veprën penale kultivimi i bimëve narkotike, pasi në vitin 2020 ka kultivuar 200 bimë në fshatin Nikël. Ekstradohet nga Italia një 32 vjeçari akuzuar si pjesëtar i një grupi të strukturuar kriminal me veprimtari në fushën e narkotikëve. Ky shtetas dyshohet se i ka shitur një sasi lëndë narkotike kokainë dy shqiptarëve të cilët më pas e kanë trafikuar dhe kanë shitur lëndë narkotike në Itali. Sipas policisë, gjatë periudhës mars-nëntor të vitit 2016, 32 vjeçari kishte transportuar dhe më pas i ka shitur një sasi lëndë narkotike me një vlerë prej 200.000 eurosh dy bashkombasve të tij në Bergamo. A i ka qenë i shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e posaçme ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprat penale, prodhimi dhe shitja e narkotikëve, grupi strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave nga grupi strukturuar kriminal. Interpol Tirana ka ekstraduar gjithashtu nga Greqia një 48 vjeçar, edhe ai akuzuar si organizator i trafikimit të një sasie lëndë narkotike kanabis në Greqi. Ky shtetas ka qenë i shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi në vitin 2019 gjykata e ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale trafikimi i narkotikëve kryer në bashkëpunim. Për dy ekstradimet ka reaguar ministri i Brendshëm Tauland Balla, i cili vlerëson bashkëpunimin e Interpolit për gjetjen e personave në kërkim ndërkombëtar nga drejtësia. Një 20 vjeçar ka ndërruar jetë pas tërmetit të natës së mbrëmshme me epiqendër në fshatin Shalës të Elbasanit, të afërm të Riut, tregojnë se në momentin e lëkundjeve nëna e tij e ka thirrur djalin që po flinte, ndërkohë nga paniku i biri është ngritur më një herë dhe më pas ka rënë në tokë. Humbi jetën për shkak të panikut nga lëkundjet e tërmetit i Riu në Lushnjë. Daja e 20 vjeçarit Sokol Sina tregon se në momentin e lëkundjeve mamaja ka shkuar të zgjoj djalin për të dalë jashtë. Iriu është ngritur e më pas ka rënë në tokë. Familjarët dyshojnë se shkak mund të ketë qenë infarkti nga paniku. Ngjarja ka ndodhur thjesht mbas tërmetit. Motra ka thirrur djalin dhe ka thënë që po bie tërmet. Në atë kohë djali ngrihet dhe rrëzohet direkt për tokë. E kapin, e tundin. Për momentin s'bën dot asgjë. I fakti ka bërë punën. Në atë kohë kanë lejmëruar ambulancën, ka ardhur dhe policia dhe e kanë marrë djalin. Tani që ta saktësojmë pak. Po. Djali do më thënë është ngritur nga krevati dhe ka rënë direkt apo ka rënë në përshkall? Ka rënë në tokë. E ka rënë në momentin që është ngritur ka rënë në tokë. Ra tërmeti, e ma zgjoj nga gjumi për të dalë jashtë, për shumë, se mos binte në i tërmet tjetër, që unë në tremt, i ka rënë një fakt. Banorët tregojnë se lëkundjet e tërmetit janë ndjerë të forta në Lushnjë.
Në një fort dhe tunu, fort në gjadje. Ta shgru dhe burë ose përbi tërmet. Instituti i Gjeoshkencës informon se tërmeti ishte me magnitud 4.3 i shkallës Richter dhe thellësi 20.8 kilometra, ndërsa epicendrën e ka pasur në fshatin Shalës dhe Elbasanit. Lëkundjet e forta janë ndier në qytetet si Tiran, Lushnje, Durrës, Berat e Fjerë. Përfshihet nga flakët dhe shkrumbohet një banez në Lezh mëngjesin e sotëm teksa ishin në gjumë katër antarët e familjes. Ka qenë djali ai që ka mundur të shpëtojë në kohë nënën dhe motrat e tij ndërsa babai ndodhej në punë. Familja ka mbetur në qiell të hapur dhe kërkon ndihmë. Një banesë është përfshirë nga flakët në fshatin Kodhel të Lezhës, duke u shkrumbuar plotësisht, ndërsa 5 antar të familjes Marku kanë mbetur të pastre. Në momentin që ka rënë zjarri, në banesë ndodheshin 4 persona, ndërsa kryefamiliari Landi Marku kishte dalë për punë. Flakët janë vënë nga djali i madh që ka zgjuar nënën dhe dy motrat, të cilat kanë mundur të dalin pa lëndime serioze. Zjarrfikësit që mbërritën në vend gjarje shuan plotësisht flakët, por pa mundur të shpëtojnë asgjë që ndodhej brenda shtëpisë. Kryefamiliari Landi Marku i bën apel institucioneve për ndihmë, pasi i kanë mbetur vetëm muret e shtëpisë. Unë ishte te puna. Djali bi fjalë ka hop dyrt e ka dal direkt. Kjo jashtë. Sa? Normalisht dëgjon është dëmtu? Vetëm murën kanë mbetur. Që kërkoni ju të fi? Që kërkoni, unë kërkoni një fjallë me një mu, se shqip një fjallë. Jam vetëm me dorë në klasmas. Vetëm me dorë në klasmas. Ska me të si gjonë, si kërë është një vetë. Para prakish dyshohet se shkak i zjarrit ka qenë një shkëndije elektrike. Ekspertët tashmë kanë nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve dhe rrethanave të këtij zjarri. 5 familjet që kanë mbetur në qiell të hapur të premte në mat janë strehuar nga bashkia në konvikte deri në zgjidhjen e problemit. 5 banesat pra njëra tjetrës u dogjën pasi flakët përfshin në fillim njërën prej tyre. Kjo është gjithçka që kanë mbetur nga banesa që u përfshin nga zjarri mbrëmjes së premtes në Burrel. Anëtarët e 5 familjeve kaluan natën tek të afërmit, ndërsa mëngjesin së shtunës u kthyen tek shtëpitë e tyre, por gjetën vetëm rënoja pasi zjarri ka shkrumbuar gjithçka. 7:50 kam dalë kum hike punë ka rrobat që pse kemi mirë porja, kam lënë 3 fëmijë më ka shku ke shkolla ka ora 7. Edhe vetëm kum kanë mund telefon se mas kanë marrë shkolla fëmijët, ka shku direkt ke këtë zja vet. Ke motra ime. Kurse çuni më pak ke Parisi. Edhe vetëm kum kanë mund kum shihen telefon dysh se ta gjej shtëpia. Kur kam marrë shkon pa flakën. Kum kishë mbaruar të gjatë. Ku qanë gjithë e gjanë, mbram ka flet për një për jonë, për një qëni halës qeter ka flet mbram në gjithë familje, ka hek në tje, edhe nuk e dim si qanë gjarja, si qanë është bërë, tu nuk e dim gjanë. Aty nga kanë mon telefon se ka mon shpia flak, kimi artë unë, kishtë përfunduar dhe gjanë, kishtë përfunduar. Erën të të bashkijës, gjatë fikës, dhe erën këtë ta në kanarë, së patë mundësi me bërë qanë gjanë, kishtë pas mon funduar dhe gjanë. Autoritetet e pushtetit vendor vendosën strehimin e përkohshëm në konvikte të antarëve të familjeve që kanë mbetur në qiell të hapur. Aktualisht to janë objekte të palegalizuara, pra janë ish objekte magazinat të ndërmarrjeve të ndryshme të qytetit të Burrelit, por që janë adoptuar dhe kthyer në shtëpi banimi. Janë magazinat vjetra, pra jo ndërtesa në ndërtim solide, por janë të adoptuara. Si do veprohet me familjet tani? Tani me këtë familje do të zbatojmë gjitha procedurat që ne e përgjigjemi për mbrojtjen civile. Ne duke filluar nga mbrëmje kemi thirrë gjithë familjarët, aktualisht janë 5 familje, pra 2 familje janë me nga 3 fëmijë, ndërsa 3 familje tjera janë vetëm çift. Ne thirrëm dhe biseduam me familjet, u ofruam ndihmën tonë si bashki. Aktualisht mbrëmje ata kanë kërkuar që të qëndrojnë tek tafën e tyre, ndërsa sot kemi filluar të veprojmë sipas ligjit, pra do bëjmë verifikimin në vend të situatës, do kemi ngrit grupin e punës për vlerësimin e dëmit. Zjarri përfshiu fillimisht njërën nga banesat e më pas u përhapet në 4 banesat e tjera, duke i shkrumbuar totalisht. Paraprakisht dyshohet se shkak mund të jetë bërë një shkëndije elektrike
te njëra nga banesat. Reparti i kirurgjisë në spitalin e Shkodrës është përfshirë nga flakët pas ditën e sështunës, shkak i zjarrit dyshohet të jetë bërë një shkëndijë elektrike, ndërsa nga flakët nuk kanë mbetur asnjë i lënduar. Drejtori i spitalit rajonal të Shkodrës, Senad Halluni, në një komunikim theksoi se nuk ka pacient lënduar dhe se për vënien nën kontroll të situatës është ndërhyrë menjëherë nga ekipe zjarrfikse. Është lajmëruar në kohë rekord zjarrfikse, ka ardhur më një herë dhe sipas procedurave të transportimit dhe të sigurimit të jetës së pacientëve, është bërë transportimi i tyre në pjesën tjetër të reportit. Janë marrë të gjitha, nuk ka asnjë lëndim të cmurëve, janë marrë të gjithë doktorat e kirurgjisë dhe është bërë transportimi në pjesën tjetër. Po punohet për gjetjen e shkaqeve, zjarrfikset, situata është në kontroll. S'ka në i sfit me pacientet. Pacientet ja transportu në kohë në pjesën tjetër të repartit. Ajo është marë konsiderat siguria pacientet. Nësë kemi në një nga sfitet me ta. Situata është e zilur edhe përsa i përket organizimit punës repartit. Kështu që shërbimi i kutërojës është në gatishmëri për gjithë sfitet e tjera që ka 24 orë që i kirurgjisë. Po ndiqni Tirana Live këtu në ABC News, me ndihmën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe të NATO-s, Shqipëria ka ngritur pranë Ministrisë së Mbrojtjes njësinë e sigurisë kibernetike, ku janë punësuar specialistët më të mirë të fushës. Pajisje teknologjike në këtë njësi ushtarake shmangi në kohë çdo tentativë të mundshme për sulm kibernetik. Një skuadër me më të mirë të elektronikës punon 24 orë në ditë pranë Ministrisë së Mbrojtjes, për të bërë ballë sulmeve kibernetike. Kjo është njësia ushtarake e sigurisë kibernetike, e ngritur me mbështetjen e SBA-ve, dhe do të funksionojë duke pasur ekspertizë më të mirë dhe teknologjinë më të përparuar. Kryeministri Edi Rama ishte në Ministrinë e Mbrojtjes në inaugurimin e kësaj njësie dhe pa se si ajo funksionon. Operojmë 24/7 dhe natën kemi persona që monitorojnë rrjetin e forcave natosura. Pajisjet teknologjike janë marrë nga SBA-t dhe sipas zyrtarëve shmangin në kohë çdo tentativë të mundshme për sulm kibernetik. Ky sistem në kohë reale na gjeneron alerta të cilat mund të kenë qëllime keqdasëse ndaj sistemeve tona. Në rastin konkret për të cilin po flasim, në orët e para kemi parë një tentativë të mundshme një aplikacion të panjohur i drejtuar drejt një pajisje e cila ndodhet te Akademia e Forcave të Armatosura. Shikojmë që disa prej tyre janë kategorizuar nga kjo platformë si keqdashëse me këto shenjat që kemi parë në ekran. Duke qenë se unë si monitorus mendoj që kjo është diçka cila mund të jetë kritike për sistemet tona dhe mund të ketë efekte negative, menjëherë këtë ofensë e kaloj te skuadra operacionale për një analizim më të detajuar të rastit konkret. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi tregoi se si Shqipëria po i trajnon snajperat e saj elektronik në njësitë më të përparuara në botë. Ka një qendër të NATO-s për sigurinë kibernetike, qendër ekselence në Estoni, ne jemi bërë pjesë e saj, kështu që sky is the limit. Do të thënë mundësitë janë shumë të mëdha për këta ekspertë të rinj, që janë duke u formuar shumë shpejt edhe me të vërtetë kemi arritur për ndaj kohë të shkurtër një standard mbrojtje shumë të lartë. Këto janë shumë motivuar. Le të themi 50% janë ushtarak, 50% janë civil. Kemi akoma disa vende të tjera për rekrutim dhe duam që ta dyfishojmë akoma më shumë, sepse mbase edhe për te nevojave reale që kemi këtu, le ta përdorim si një shkollë, po themi, për të formuar me on job ekspertë të cilët mund të shërbejnë jo vetëm forcave të armatosura më vonë, por edhe agjencive të tjera, po pse jo edhe sektori privat. Ministria e Mbrojtjes e ka ende të hapur thirrjen, ku ofron paga mbi 2000 euro për specialistë kësaj fushe që duan të punojnë në këtë njësi. Dy helikopter Black Hawk mbërrin në Shqipëri. Ministri i Mbrojtjes Niko Peleshi postoi në Facebook
ndau pamjet ku thotë se siguria e vendit mbetet prioriteti kryesor. Dy helikopterët Black Hawk mbërritën në vendin tonë si një investim shumë i rëndësishëm për forcat tona të armatosura. Mirënjohje e veçantë për partnerin ton strategjik SBA për mbështetjen e tyre të vazhdueshme, mbrojtja dhe siguria e vendit ton prioriteti ynë absolut tekson Peleshi. Gjithashtu një reagim ka ardhur edhe nga ambasada e SBA-ve në Tiranë, ndërsa e konsideron historike mbërritjen e helikopterëve të parë të Shqipërisë UH-60 në vend. Ministri Rama, kryeministri Edi Rama shkruan se mbetet një investim shumë i rëndësishëm në bashkëpunim me partnerin ton strategjik SBA. Po ndiqni Tirana Live këtu në ABC News, kryetari i socialistëve për qarkun e Tiranës, Erjon Veliaj, në takimin me këshilltarët e Partisë Socialistëve u kërkoi që degradimin e opozitës të mos ta marrin si moment gëzimi, por të shtojnë përgjegjësitë në shërbim të qytetarëve. Duke komentuar masën e arrestit shtëpiak për ish kryeministrin Sali Berisha, kryebashkiaku tha se Partia Demokratike është reduktuar në një parti që nuk i gjendet më as vula. Këshilltarët socialistë në bashkinë e Tiranës do të nisin një tur komunikimi me qytetarët për të shpjeguar projektet për kryeqytetin. Drejtuesi i politikë i qarkut, Erjon Veliaj, ju tha se degradimi i opozitës nuk duhet marrë si moment gëzimi, por përgjegjësi e shtuar ndaj qytetarëve. Veliaj komentoi dhe arrestin në shtëpi të Sali Berishës. Ata që janë reduktuar si Romeo e Julieta ke një rrugicë në Tiranës që rrife në bord tyre, e humin simite në bord tyre dhe si u gjendet vula, si ata nuk fillojnë dot familjen e tyre, do mendojnë ata për Shqipërinë. Kështu që këta e kanë bindje të brendshme si njerëj, pastaj si socialist. Dhe besoj që është në dinjitetin ton që si Këshill Bashkiak dhe si grupi socialist që parlamentin e qytetit më të madh Shqipërisë, përgjegjësia e parlamentit të qytetit është edhe më e madhe. Si kryebashkiak i Tiranës, Veliaj tha se do të ketë një plan për të ndihmuar bizneset në atë që njihet si rruga e Berishës. Aty është një rrugicë inati. Do të thotë ai bashkon inati për zhvillimin, inati për të bukur, inati dhe urrëtia për estetikën, edhe për qytetërimin. Ne na bashkon pasioni për të çuar përpara këto lloj arritjesh. Pra janë dy filozofi të ndryshme. Një energji pasioni që është energji e pastër dhe një vajgur që është si skaldaban që bën bër, por nuk prodhon energji. Përveç se asaj lagjes që ka falimentuar bizneset dhe duhet merremi me rrugën Mustafa Maturidi si mund të rikuperojmë bizneset e falimentuar aty prej këtij Karagjëzlë. Para zgjedhjeve të përgjithshme Veliaj ka dhe një mesazh për ata që mendojnë se pas tre mandatesh nuk do të punojnë njësoj. Kush ka menduar që unë ose kjo administrat do ja varri punës tani ose nuk do merret as shumë se ne e fituam tre mandatet tona ka gabim. Unë për Edi Rama dhe Partisë Socialiste do jap gjithçka dhe do jetë fushata ku do mobilizohem më shumë, ku do punoj më shumë e ku do rrim më shumë zgjuar për këtë fitore. Jo se kam shok Edin dhe jam antar i Partisë Socialiste, po se unë besoj që ky lider dhe kjo parti është vetëm një mënyrë si ne mund të vazhdojmë progresin. Në fund të janarit, Tirana merr presidencën e rrjetit të qyteteve të Ballkanit, B40, nismë që nxit bashkëpunimin mes bashkive të rajonit. Në këtë kontekst, kryebashkiaku tha se kryeqyteti duhet të jetë jo vetëm kartolina e vendit, por dhe një shkollë për bashkitë të tjera. Ndërsa akuzojnë njëri tjetrin për bllokim të reformës zgjedhore, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike në heshtje janë dakord për mosmbledhjen e komisionit bipartizan. Dy bashkëkryetarët, Gjiknuri dhe Ali Beaj, kanë kompetenca të njëjta për të thirrur mbledhjen, por të kontaktuar nga ABC News, të dy ata thonë se po presin njëri tjetrin për të thirrur mbledhjen. Nga ana tjetër, Lulzim Basha të njëjtën premtoi se Partia Demokratike do ta thërriste mbledhjen shumë shpejt. Ditën kur Edi Rama i sfidoi të gjithë nga Shëngjini duke deklaruar se do të bënte një reformë zgjedhore duke shmangur komisionin dypalësh, e gjithë vëmendja politike u kthye te kjo çështje. PS akuzon opozitën për bllokim, ndërsa e njëjta akuzë i kthehet pas nga të gjitha pjesët e opozitës. Por pse nuk po funksionon komisioni reformës zgjedhore? Ai u ngrit që në vitin 2021, por nuk e doli të prodhojë ndonjë rezultat. Afati ju zgjat në shtator me 6 muaj të tjerë, por asnjë mbledhje nuk u thirr gjatë kësaj periudhe. ABC News pyeti kryetaren e kuvendit se pse ky komision nuk mblidhej. Por zonja Nikolla na tha se përgjigjen duhet ta kërkonim tek Damian Gjiknuri dhe Enkeli Dalibeaj. Reforma zgjedhore është një prioritet. Këtë thirrje do të bëj grupeve parlamentare dhe në fjalën time në fillim të këtij sesioni. Por për këtë nuk mjafton vullneti.
por angazhimi konkret i Komisionit të Reformës. Prandaj do të sugjeroja që këtë pyetje t'ua drejtoni bashkëkryetarëve të Komisionit. Edhe pse një pjesë e opozitës e konteston, bashkëkryetari i Reformës Zgjedhore është Enkelejt Alibeaj. Ai pranon për ABC News se deri më tani nuk ka kërkuar asnjëherë mbledhjen e këtij komisioni dhe është mjaftuar vetëm me depozitimin e disa propozimeve ligjore. Ju e kuptoni, besoj, se depozitimi është akti juridik shumë domethënës se sa kërkesa formale për mbledhje komisioni. Unë jam gati dhe jam në pritje. Gjithashtu ju bëjmë dije se Partia Demokratike është e hapur që edhe palët e tjera në ushtrim të të drejtave të tyre si antar komisioni të sjellin propozimet e tyre për të pasuruar draft ligjin ton. Në emër të majorancës, edhe Damian Gjiknuri i tha ABC News se pret një telefonat nga Alibeaj për ta mbledhur komisionin. Patjetër që do të mbledhet, kur ta kërkoj edhe bashkëkryetari opozitës, besoj shpejt. Me dyshimin se mos dy kolegët nuk e kanë numrin e telefonit njëri tjetrit, ABC News e kontaktoi prapë Alibeajin për ta vënë dijeni se Gjiknuri po e priste dhe e pyeti drejt për drejt: apo kërkon një mbledhje komisioni? Jam gati për çdo gjë. Deri më tani, kur kanë kaluar mjaft orë nga këto përgjigje, kemi kuptuar se të dyja palët, pavarësisht zotimit për të bërë çdo gjë, në fakt nuk bëjnë asgjë. Asnjëri nuk e hedh gurin e parë. Ata që ankohen më shumë, struken më shumë. Do të mjaftonte thjesht që një nga dy bashkëkryetarët turej në tryezat të priste, duke i grisur kështu maskën e hipokrizisë kundërshtarit. Por maska duket se bën punë edhe për ca, derisa faktori kohë t'ja gris më të dobtit. Pra ABC News nga Kuvendi i Shqipërisë, Esion Ankonomi. Sikundër e njofton edhe sigla, ka një informacion të minutave të fundit që lidhet me vdekjen e 3-vjeçarit Brian Spahia në një klinik dentare. Përgjigja ekspertizës në lidhje me shkakun e vdekjes së tij, së 3-vjeçarit që ka humbur jetën në një klinik dentare, ka sjell një përplasje mes Prokurorisë së Tiranës dhe Institutit të Mjekësisë Ligjore. Mësohet se organi akuzës kërkon që të caktoj ekspert të huaj për të kryer ekspertizë për të përcaktuar kështu shkakun e vdekjes së fëmijës së mitur që humbi jetën pas hyrjes dentare në klinikën private të mjekut Roland Gjagjo. Si pas Prokurorisë të Tiranës, akti i parë i ekspertizës që u publikua në nëntorin e kaluar ishte i paplot dhe konkluzioni ishte i pasakt. Si pas ekspertizës së parë, i mitur i vdiq nga ambidoza e narkozës, ndërsa prokuroria kërkoi kryerjen e një akti tjetër ekspertimi, por jashtë Shqipëris me argumentin se mungojnë ekspertët për të dhënë përgjigje për të gjitha pyetjet. Nga ana tjetër, si pas Institutit të Mjekësisë Ligjore, procedurat ligjore janë kryer si duhet dhe përveç dy mjekve që kryen autopsin, morën pjesë edhe dy mjek të tjerë të Institutit të Mjekësisë Ligjore, të cilët janë specialist të anatomisë patologjike. Mirë, ne ecim më tej me të tjera informacione. Kryeministri Edi Rama u tha si për marzve se tek piramida do të kenë një seli gjithmonë të hapur për ta, shtëpin e biznesit. Ai u shpreh se aty mund të adresojnë çdo shqetësim pa procedura të stërzgjatura dhe pa rushfet. Supermarketet e vendit, të cilët hasin një problematik me biznesin e tyre, mund të trokasin tek shtëpia e tyre re, në një nga kubat e piramidës. Është rruga më e mirë, më e thjeshtë dhe më e shpejtë për të adresuar problemin. Kjo rrugë re, sipas kryeministrit, shmang së pari burokracitë nëpër administratë, por dhe supermarketëve nuk u duhet të fusin duart në xhepa për të marrë një shërbim. Ka një pjesë tjetër të kësaj bote të vjetë të rushfetit që është akoma gjallë. Në këtë takim, kryeministri adresoi dhe krizën e biznesit fason në vend, por shkakun nuk e lidhi me euron si që ata pretendojnë. Ta shofësh këtë si një ditë që e solli forcimi legut dhe situata e re që kjo ka krijuar me euron. Jo, kjo ditë do të vinte sepse koha e shfrytëzimit të krahut, të lirë të punës si avantazh konkurus në treg, ka vdekur prej kohësh. Ai pati një kërkesë për industrin fasone. Ti kërkosh qeveris të japë serume, është kapim. Pse?
sepse nuk ka serum që të shpëton. Dhe nga ana tjetër, qeveria nuk mund të përdor taksat për të zgjatur agonin e një organizmi që nuk e mban dot, nuk e kthen dot më në jetë. Është një vdekje klinike e sigurt, por nuk është pa zgjidhje as për supermarketin, as për personat. Zgjidhja është të adaptohesh. Shtëpia e biznesit është një strukturë që gjithashtu synon informimin e nevojshëm të biznesit në përshtatjen e tij me procesin e integrimit evropian. Në këtë kuadër, Rama njoftoi dhe ndryshimin e ligjit të dhomave të tregtisë. Kemi mbritur kështu në fund të Tirana Live, të tëra zhvillime mund t'i gjeni duke klikuar në webfaqen abcnews.al, abcnews e gjeni edhe në radio në frekuencën 105 FM. Faleminderit për vëmendjen tuaj.